por fillimisht para se të arrinte kjo pjesa e lojës shpërblyese. Un po e përshëndes edhe të ftuarin e dytë për ditën e sot. Mirëmëngjesi zotri Shkëlzen, mirë se erdhën në studion ton. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë. Atëherë, veç ka fillu turniri i 20 me radhë i tenisit, Dielli Open, dhe sot është finalja. Po, që 5 ditë është të majtë turneu, krejt ka shku mirë, lojnat kanë qenë të mira, kanë qenë 5 mars, shumica 5 marsve është nga Kosova, së është turneu për pik tona për ranking të Kosovës, po i kina pasë edhe musafir special, i kina pasë Rezar Cungu nga Mali Zi, nga Olqini, dhe kina pasë Shëndri Dearin prej Shkupit, dhe ata edhe si qysh është pritë se në konë favorit, kanë hinë edhe në finale, cila luhet sëtë, po shpresojmë pasi që turneu thire Dielli Open që ka me pasë Dielli, edhe ka me majtë finalja se në ora 2, në Art Motion, se tenisi si sport nuk luhet në shi, po shpresojmë që koha apet se Dielli Open, për që ato e koha emnin, ta thras djeli, ta thras djeli në mos bjenë shi, sepse nëse veç në dollë që bjenë shi, është e pa mundu në të luet. Ashtë e pa mundu, apo jo? Në tenisi nuk luet. Dhe shtyet nështë apë një periut tjetë, shpesojmë që mos shtyet, por të pak të në duhet të jeni edhe jo të përgaditun. Mirë, është që Dielli Open dhe kjo në nënkupton që kush donë mund të marë pjesë në këtë turnera, apo jo? Po, turnera është i hopur dhe se cili lojtor kudo që është mundet mu paracitët individualisht dhe merë pjesë. Po përshkak pandemisë i vjetë, na vjetë, për shemëll i kina pasë për Maqedonisë, tërne unë e ka fitu në fakt lojtori nga Maqedonia, Stefan Micov, po si vjetë, nuk kanë pritu në ashtë edhe pak puna testeve, se për i Maqedonisë për me hi, ka pasë se paku lojtori të regionit vijin, se është edhe shpërblimi pas kupës, është edhe shpërblimi në të hola, shpërblimi parë 700 euro, i dytë jo 350 euro, dhe është shpërblimi për tenisera këti rangut është edhe atraktiv. Nuk është pak për tenisera. Normalisht, po ka qenë situatë ma e vështirë, sepse sa viteve të kalume për këtë arsye, ka pasë ndërshëta edhe komplikime me udhëtim. Po, normal, edhe na turneun e majmë, në shumicën e rastave majmë në qëshor, po përshkak pandemisë dhe përshkak që kena dasht me pasë më pak ma atraktivitet dhe kina insistu me ardhë rezorti, është rezort Cungu, është një një pitenistëve momentalisht shqiptarë që lillunë shumë mirë, është 22 vjeqarë edhe ka karjerën, është ka dhe me shku me karjerë me mri majët e tenisit botënorë, është shumë i mirë edhe bashkë kina insistu që të shojmë njëherë. Kupa e Diellit që e kina na është krejt shkruhet në to shuën emrat e krejt fituzve dhe të jenë 19 emra jenë në kupë dhe tash e presim edhe një emën mushtu. Tash është shëndriti ose rezorti e shumë sot. Do të shumë sot. Mundim e pa dhe në Art Motion, apo jo? Po, finalin direkt e qësë. Direkt Art Motion transmiton për herë të parë dhe e në shumë gëzumë për këtë punë. Ju thatë që për lojtarin që vjen nga shqiptari malit të zi, keni pas ndenim të keni. Qysh është me pas afë një lojtar të tilë, sportist të tilë? është motivim për lojtarë tonë, me pa një lojtarë ose me lujtë, si do mos ata që kanë pas fatë me lujtë, me ta me pasë është ndryshe ku ta përjetoni topën, cili ju vjen me një shpejci pak ma ndryshe dhe me rotolimet ma ndryshe të një lojtarë profesional, se të lojtarë cilë tjenë nivellit ma tëllëte. Dhe për të gjithë neve, edhe na sa dhe kina dashtë edhe mi organizu edhe Dielli Kids Open, bashkë për atë arsyjë që fëmijët e vogjël, moshave 10 vjeçare, me lujtë, po edhe me pa edhe finalin aty, edhe me përjetu, qka dhe me thonë një tenisër profesional që shlun, me pa se në televizion një mundën e me pa, po në moment kër është një ofë, ndjenja është ndryshë. Plus Janini është ka folë Shqipë, e është i prekshëm, është pak ma e kryon edhe ondra të thmit që dojnë edhe ata me arritë në i nivel pak ma të naltë. Kish me qenë edhe për fëmijës si një workshop? Qashtë, po, bashkë në qatë mënyrë edhe e kina organizu, është Dielli Kids Open, po tash të këshyri ma dhe të mund të luin para finalis. Këjtë varët prej kohës që momentalisht nuk e kemi në favor të këti sporti, ju fa që mba në qëshorë dhe emri është Dielli
open, sepse të shmbajt zakonisht shtator, kish me qenë shio, ose diçka e tillë. Po, shpresojmë që emri ka me ndiku që më majtë. Me thirë gjelin ashtu. Mirës, a ka pas, me qëta të ju thatë që nuk kanë mujtë më arë për i vendeve të tjera, ofër që i kemi, po a ka pas të interesumë nga Kosova me u bo pjesë e këti turnire, apo pandemija në dështëta? Po, këtë lojtarët kryesorët Kosovarë kanë marë pjesë. Pravështisht sa lojtarët kanë që? 16 lojtarë kanë marë pjesë, po. Për shumë, dje në gjithë finale ka lujtë Granit Barajliu, cili e ka fitu këtë kupe, ka fitu katër herë, është lojtari ma i mirë, është kampioni Kosovës, është lojtari momentarisht ma i mirë në Kosovë. Edhe ka lujtë dje gjithë finale, ka qenë kunder Shëndrit Deharit, ka qenë loj fenomenale, për pak Graniti ka hupe, ka pas disa shanca për me fitu lojen, po Shëndriti eksperienca e ka bëtë vetën, po përdojmë na cilë të kina qemë aty në fushë që në knash me lojë, se u konë fenomenal. Shumë mirë. Mirë, po flasim për konkurentët, ashtu limite 16, apo mundet me qenë dhe ma tepër? Jo, në shumicë në rasteve, na kur s'ka pandemina, i kina ka 32 lojtari kina në tërnerë. Dë fesh ma shumë. Dë fesh ma shumë, se vinë edhe për jashtet, vinë edhe për i Shqipënisë, po pandemija ka bëtë vetën, po konkurenca, kretë lojtarët ma të mirë të Kosovës kanë marë pjesë. Zotri Shkëllëzen, fajmë dirë shumë që ishtë këtë në studion tonë, me ndoa disa prej informacioneve rrëth këti turniri, onë për i dëshiroj fatë sot, sëpse ju duhet ma shumë se asë një erë, shpresoj që shiu ka me undojlë, edhe shpresojmë që kime ba dhe në një loj të tenisi, së ndërsa se asë një erë me parë, përshkak se janë dy konkurent shumë të mirë, pra njëri nga shqiptar i Maqedonisë dhe tjetëri shqiptar i Malit të Zi, dhe letë fitoj a i që është me i mire. Me qëta të, indjekim nëse veç shpyrë turniri, prap, ju shohem ditë me vijem. Suksese. Ta është po përshëndesim safirin ton, e kemi pas pak një promo të shkurëtër. Drisa në liroj studion dhe rikëthemi me njerë me lojën shpërblyse.